أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول المولى تباركت أسماؤه في الذكر الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. Falënderimet dhe lavdrimet sot dhe gjithmonë i takojnë vetëm të madhit Allah, krijuesit absolut, atij që nga e paqena bën të jetë, atij që bën të gjallë, që jep jetë. Salat, selam dhe përshëndetjet më të sinqerta nga bregorët e fundit të zemrave tona, ja dërgojmë Muhammedit alayhis salam, familjes së tij fisnike, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre që ndjekin këtë udhë të bekuar deri ditën e fundit. I shtrenjti xhamat, Allahu fuqiplot i drejtohet muslimanëve dhe ju thot kështu: O ju që keni besuar, u është bërë juve obligim agjerimi, ashtu siç ishte obligim për ata që ishin përpara jush, me të vetmin qëllim që ju të bëheni të jeni të devotshëm. Dietarët historikisht e kanë studiuar konceptin e devotshmërisë, e takvas, dhe janë munduar t'i japin definime të ndryshme. Sot, ky koncept gabimisht në masë të madhe përkthehet tek njerëzit tanë, tek popullata jonë muslimane, nga veç shumë studiues islam si frikë. Por në të vërtet, devotshmëria, takvallëku nuk është frikë. Takvallëku mund të përkthehet në një fjalë si një lloj druajtje. Dhe në pas druajtje në takvallëk është vetëm një lloj frike e ndërlidhur me një lloj të dashurisë. Nëse do mund të përkthehej takvallëku si frikë, do mund të përkthehej vetëm nga këndvështrimi, nga fakti se takva është një njeri që ka frikë, por frikë mos ta humbas të dashurin e tij, Allahun fuqiplot. Ashtu si një njeri në dimensionin tonë, një njeri që do dikën shumë tjetër, që do shumë atë tjetrin, ai si ndihet, ka frikë. Po çfarë frikë ka? Ka frikë mos ta humbas. E do aq shumë sa që ka frikë mos ta humbas. Edhe nëse takvallëk do të lejohet të përkthej frikën dhe Allahut fuqiplot, do të ishte vetëm frikë mos ta humbasim prezencën e tij, udhëzimin e tij në zemrat tona. Se Allahu fuqiplot është ai që e ka quajtur veten e vet El-Wadud, është ai që e ka cilësuar veten e tij jo vetëm me rahmet, si Rahim, por edhe me Rahman, me mëshirë që ka përfshirë çdo gjë. Është ai që ka thënë kur i ka krijuar të gjitha gjërat dhe ka urdhëruar lapsin të shkruaj dhe i ka thënë shkruaj se mëshira ime të i kalon hidhrimin tim. E Allahu fuqiplot mbi të gjitha duhet të duhet, dhe në pas frikë kashi Allahu fuqiplot duhet të jetë vetëm një frikë që mos ta humbasim atë. Megjithatë, devotshmëria, nëse e kuptojmë në këtë formë, është një koncept shumë i ngushtë. Devotshmëria është shumë më shumë se aq. Devotshmërinë kanë shkuar disa dhe kanë thënë se është si definicioni që përcillet se është nga Hazreti Aliu, që thonë se takvallëku është el khawfu min el jalil wal amalu bit tanzil, frika ndaj plotfuqishmit, puna me atë që është pallur. El khawfu min el jalil wal amalu bit tanzil wal ridha bil qalil, të kënaqesh me pak, wal isti'dad li yawmir rahil, dhe të përgjigjesh, përgatitesh për ditën që do shpërngulesh, po përsëri nuk arrim dot të ajo që duam ta shohim ne, takvan, të tekun. Çfarë është të tekun? E nëse marrim dhe analizojmë se Allahu fuqiplot ka thënë kështu, thot Ramazani, agjerimi i Ramazanit u është bërë obligim që ju të bëheni të devotshëm. E nëse ne ndalojmë dhe i analizojmë të gjitha praktikat që i ka në vetvete Ramazani, atëherë do të mund të arrijmë në një definicion të ri, në një definicion gjithë përfshirës të takvallëkut. Por para se ta bëjmë këtë, duhet të njoftohemi me vetveten. Duhet ta njohim, ta njoftojmë njeriu. Njeriu i dashur besimtar është një qenie komplekse,
nuk është qenie e thjesht, nuk është një organizëm që përbëhet vetëm nga një komponent. Jo, njeriu si qenie është e përbërë nga 4 komponenta të ndryshme. Dhe që të arrijë njeriu ta menaxhoj veten e tij, ta urdhroj në të mirë, ta bëj veten e tij të ecë në rrugën e drejtë, do e mos që t'i njohë të gjitha këto komponentat e tija. Prandaj është thënë drejt se men arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Nëse dikush do që të arrijë te rruga e njohjes së Allahut fuqiplot, nëse dikush pretendon se do të arrijë të njohë krijuesin e tij, do e mos të kalojë nga rruga e njohjes së vetvetes, sepse vetëm në saj të njohjes së plot të vetvetes, njeriu do ketë mundësi që ta mbisundojë atë, ta urdhrojë ka e mira, të mos shndrohet në rrop i ndonjërs prej këtyre komponentave, që po nuk ju dha aq sa i duhet, atëherë sjell një problematik. Ne mbrëmë e përmendëm shkurtimisht, por sonte duam të zhytemi kësaj çështje në thellësi. Njeriu ka brenda qenies së tij 4 komponente. Ajo që ne e shohim, që ne e pandehim, se është gjithçka, se është njeriu, ajo që na vjen neve në mendje sa herë që themi njeri, aspekti material, është vetëm një nga komponentat e kësaj qenjeje. Materia, ajo që shohim, organet që i prekim, të gjitha këto janë vetëm aspekti material i qenjes njeri. Po njeriu ka më shumë se kaq. Njeriu e ka edhe aspektin shpirtëror, një prezencë e cila është edhe sot e vërtetuar nga veç shkencëtarët, të cilët domosdoshmërisht kanë vërtetuar ekzistencën e një dimensioni përtej materjes, përtej materiales, edhe pse ka kontradikta në atë se si ata do ta quajnë, do ta emërtojnë këtë. Megjithatë është e pamohueshme se njeriu është më shumë se materi. E këtu ne sipas mësimeve islame këtë e pranojmë dhe e quajmë se është aspekt shpirtëror. Po njeriu nuk është vetëm materie dhe shpirt. Njeriu ka edhe diçka tjetër. Njeriu e ka edhe mendjen, aspektin racional, aspektin intelektual, atë që e dallon nga krijimtaria tjetër e Allahut fuqiplot, atë që e bën të jetë përgjegjës, të mbaj përgjegjësi. Dhe komponenta e 4 është se njeriu ka në vetvete ndjenjat dhe emocionet. E të gjitha këto, i dashur xhamat, të gjitha këto Allahu fuqiplot i ka pasur parasysh. Allahu fuqiplot kur e ka krijuar njeriu, e ka krijuar si të atill që i ka njohur të gjitha detajet e ekzistencës së tij dhe për secilën komponent të tij i ka dhënë aq sa i duhet, jo aq sa do. Edhe kur e krijon njeriu dhe ja jep aspektin material, nuk ja neglizhon sikur të jetë inekzistent, siç ka tentuar të bëj krishterimi me këtë pjesë, me këtë komponent të njeriu dhe e shpikën murgëri. E Allahu fuqiplot e përshuan këtë në Kur'an dhe thot: "Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alehim." Dhe murgërinë ata vetë shpikën, ne nuk ua bëm obligim. E shpikëm illa ibtigha'a ridwanillah. E shpikën me qëllim që të arrijnë kënaqësinë e Allahut, fama ra'uha haqqa ri'ayatiha. Por nuk mundën t'ja japin hakun murgërisë, se njeriu nuk është i krijuar i atill, nuk është i krijuar për të jetuar si murg, e ka brenda vetvetes komponentën materie. Ti mund ta shtypësh sa të duash, por nuk mund ta zhdukësh nga ekzistenca e qenies tënde, do të jetë aty prezente çdo herë, do të kërkoj trajtimin e saj të veçantë. Prandaj si sistem dështoj, prandaj sot skandalet e mëdha ende sot e këtë ditë vijnë nga prifërinjt, sepse është tentativë për të zhdukur diçka që është pjesë esenciale e lindur e natyrshme e krijesës e qenjes njeri, dhe kjo është e pamundshme. Nuk mund të arrihet dot asnjëherë. E Allahu fuqiplot prandaj ka thënë se këtë argument, këtë pjesë, materien nuk do ta zhdukim. E dini rastin e 3 të rinjve që kishin shkuar te pejgamberi alayhis salam. Dhe i kishin thënë: "Ja Rasulullah", ai pari kishte thënë: "Ja Rasulullah, unë thot për të qenë më i devotshëm, për të qenë më i përkushtuar, kishte thënë unë gjithë jetën time vetëm do agjeroj. Vetëm do agjeroj, asnjë ditë nuk e prishi." Ai tjetri i dyti kishte thënë unë gjithë jetën time sa të kem jetë unë çdo herë do të falem natën. Ndërsa i treti kishte thënë unë nuk do të martohem asnjëherë. E përbashkëta e këtyre 3 rasteve është se që të 3 tentuan që ta zhdukin nga ekzistenca, ta neglizhojnë totalisht brenda tyre aspektin material. E pejgamberi alayhis salam, duke qenë mësuesi i njerëzimit, duke qenë i dërguar i Allahut fuqiplot që e njeh në detajet më të mira që e një njeri, çfarë ju tha? Tha: "Jo, të dashurit e mi", tha, "sepse unë që jam më i zgjedhur i Allahut fuqiplot, që jam ai që përmendëm brëm që ka arritur perfeksionizmin në aspektin njerëzor,
sepse tha unë jam i dërguar i Allahut, po falem një pjesë të natës, një pjesë tjetër të natës edhe flej. Se tha agjeroj, po ditë tjera edhe nuk agjeroj. Se tha jam i dërguar i Allahut, po edhe jam i martuar. Edhe pastaj u dha formulën që e përcakton raportin ton ndaj materies. Edhe si thot, sepse dijeni, vërtet ndaj trupit tuaj keni obligime. Vërtet ndaj syrit tuaj keni obligime. Vërtet ndaj familjeve tuaja keni obligime. Që të tregoj se aspektin material e ke brenda vetes, nuk është e mundshme ta neglizhosh totalisht. Prandaj do ta strukturosh menaxhimin e saj, por nuk do të mundet që ta anashkalosh. Dhe kjo ka ardhur edhe në hadithe tjera të shumë që i kanë lëvduar pejgamberit alayhis salam, që i kanë thënë filania falet gjithë natën e kështu me radhë, që ai i ka stimuluar njerëzit që ky lloj theksimi mbi një aspekt ndaj aspekteve tjera është i gabuar, se nuk prodhon konsistencë, nuk prodhon vazhdimsi. Neve na duhen gjëra që zgjasin, nuk na duhet euforia, na duhet gjëra që zgjasin, që janë të vazhdueshme. E Ramazani, mësimi i parë dhe kryesor që do të na mësoj, është se rruga drejt devotshmërisë është rrugë që përmban në vete konsistencë, vazhdueshmëri. Është një rrugë që ndërton çdo ditë qoftë edhe nga një tull. Nuk është një rrugë që një ditë do të ndërtojmë shumë ditë tjera do të rrim, nuk do të bëjmë asgjë. Jo, sepse mbajtja e baraspeshës brenda qenies sate, të qenit njeri i mirë është proces. Nuk është një diçka që zgjat shumë shpejt dhe mbaron. Jo, është proces afatgjatë dhe kërkon konsistencë, vazhdimsi. Prandaj ky aspekt, që është aspekti material, nuk duhet neglizhuar rastësi total. Por edhe e kundërta, nuk duhet mbitheksuar, nuk duhet t'i jepet më shumë se sa që i është caktuar nga Allahu fuqiplot. Dhe tani vim te aspekti tjetër, aspekti shpirtëror, sepse mbitheksimi i materjes e mbyt shpirtin. Ta dim, të nderuar të pranishëm, materia dhe shpirti brenda njeriu çdo herë janë në proporcion të kundërt. Sa herë që rritet njëra bie tjetra, dhe kundërta, sa herë që rritet tjetra bie njëra. Ashtu e ka bërë Allahu fuqiplot. Për atë arsye Ramazani është një nga ibadetet që e forcojnë më së shumti shpirtin. Përse? Sepse sulmohet drejt për së drejti aspekti material brenda njeriu. Sepse dobësohet materia aq shumë sa që shpirtërorja ngrihet. E Muhamedi alayhis salam na ka mësuar me mësimet e tija se në bollëk aty sillet shejtani, aty shkojnë vezveset, aty janë cytjet e materjes. Përse është ashtu? Sepse natyra njerëzore është ashtu. Kur i ke të plotësuara instiktet bazë, ti do të kërkosh edhe më shumë se sa plotësimi i instinkteve bazë është në shumicën e rasteve rruga që të çon në shfrenim. Prandaj pejgamberi alayhis salam ka thënë se shejtani rrjedh brenda birit të Ademit, thot, brenda damarrëve të tij si gjaku. Fa dayyiqu majarihu bil ju'. Përmend Imam Gazaliu në Ihya, thot, ato damarët nga kalon shejtani ngushtoni. Po si ti ngushtojmë damarët ku kalon materia, ku do të na mbys me të gjitha cytjet e këtij materializmit të skajshëm në cilin jemi ne duke jetuar? Si të ngushtohen ato? Ngushtohen me uri, me privim nga kënaqësitë elementare. Me këtë formohet aspekti shpirtëror brenda njeriut. E ky aspekt që është brenda nesh, Allahu fuqiplot në Ramazan do ta plotësoj edhe më shumë. Gjatë gjithë vitit, po në Ramazan është një boost, një shtytës i madh për ngritjen shpirtërore të njeriut, por nuk është vetëm kaq. Njeriu ka edhe komponentën e tretë brenda tij. E ka komponentën e emocioneve, e ndjenjave. Prandaj Muhamedi alayhis salam, kur e kishte këshilluar dikush, kur e kishte kërkuar këshill, kishte thënë ja Rasulullah, ausini, më këshillo. I dashur i Zotit çdo herë këshillat i jepte sipas nevojës. Edhe atij njeriu ti kishte dhënë një këshill dhe i kishte thënë: la taghdab, la taghdab, la taghdab. Mos u hidhro. Mos u hidhro. Pra e kishte urdhëruar në një farë forme të krijojë një sistem nëpërmjet të cilit do të menaxhonte emocionet dhe ndjesitë e tija. Po njeriu ka edhe komponentën e katërt të tij. Atë komponent që e ka dalluar nga të gjitha krijesat tjera, atë që i ka dhënë veçorinë e tekrimit, e fisnikrisë, se Allahu fuqiplot thotë se e kemi fisnikruar ne të birin e Ademit. Ndërsa Imam Bejhekiu përcjell një transmetim në Sunen El Kubra dhe thot se kur Allahu fuqiplot e krijoi mendjen e urdhroi dhe i tha afrohu,
mendja u afrua. Fa edbir, mendja u largua. Dhe u betua Allahu fuqiplot dhe tha, pasha madhrin time, nuk kam krijuar krijes që është më dashur për mua se sa ti. E përse? Fa inni biki u'raf, se unë në përmjet teje njihem. Fa inni bika u'bad, se unë në përmjet teje adhurohem. Pra Allahu fuqiplot e ka fisnikruar njeriun me këtë veçori, me të pasurit e komponentës së aklit, të intelektit. Prandaj njeriu është qenje intelektuale. Dhe në saje të kësaj, vetëm nëse e mban të gjallë të aspekt të tij brenda qenjes së tij, vetëm atëherë njeriu do të mund ta bartë epitetin njeri i fisnikruar, i bërë te krim nga Allahu fuqiplot në aspektin më të plot. Sepse ky komponent, në rast se neglizhohet, në rast se futet në harres, në klapi, atëherë krijon një disharmoni në mbajtjen e baraspeshës në mes të këtyre katër komponentave. Po përse i përmendim vallë ne këto katër komponenta? Çfarë lidhje kanë këto komponenta të qenjes njeri me Ramazanin dhe me leallekum tettaqun? E po le të ndahemi të ndalojmë dhe t'i bëjmë një analizë ne Ramazanit dhe praktikave të tija. E thamë se Ramazani njihet si një shtytje shpirtërore. Dhe kjo është sepse e ka në bazë një agjerim, një adhurim që është ndryshe nga të tjerët, që është veçoria e tija, pra agjerimin. Dhe agjerimi është në bazë të parë nga efektet e tija është qiltërsia shpirtërore që ja ofron njeriu. Dhe baza, arsyeja kryesore e kësaj është se fillon nga sinqeriteti. Dallohet me një ikhlas që nuk e kanë adhurime tjera, që nuk e kanë ibadete tjera. Prandaj Allahu fuqiplot e ka lartësuar dhe thot se çdo punë që e bën i biri i Ademit është për të. Përveç agjerimit thot innehu li wa ana ajzi bih. Përveç agjerimit thot se ai është i imi. Dhe arsyeja sepse agjerimi është i Allahut fuqiplot është se është i vetmi ibadet ku nuk mund të hyri aja, ku nuk mund të hyjë syefaqësia. Prandaj, duke marrë këtë, duke e parë se qenë ka ibadeti kryesor i gjithë Ramazanit, agjerimi, dietarët min babil ghalebe, duke e marrë si shumicë dhe duke e atribuar tërësisë atë që e ka si shumicë, kanë thënë se është agjerimi apo Ramazani qenë ka muaj i ngritjes shpirtërore, është i vërtet, por nuk është e gjitha. Është e vërtet se Allahu fuqiplot i jep njeriut një theksim të veçantë në Ramazan në aspektin shpirtëror, sepse e dobëson materjen shumë, bile jo vetëm aq, edhe pasi do të kesh ti mundësinë që gjatë iftarit të japësh pak theksim aspektit material, Allahu fuqiplot më njëherë ta ka liçuar dhe ta ka bërë ty si pjesë të paketës së adhurimeve të Ramazanit namazin e teravis, që është përsëri në shumicë të madhe një ushqim shpirtëror për njeriu, që do t'i thotë se këtë forcim që e bëre ti të aspektit tënd shpirtëror, mos lejo që tani që u prish agjerimit ta prishësh, jo, vazhdo me teravit, vazhdo mbaje të gjallë ruhaniyetin brenda qenjes sate. Prandaj ky është një muaj në cilin ne forcohemi shpirtërisht gjatë 30 ditëve, gjatë 29 ditëve namaz jashtëzakonisht të madhe. Aq shumë ka efekt sa që krijuesi i gjithësisë që e njeh në imcirat më të mëdha njeriu, edhe në pjesët më të vogla ka thënë se një muaj mjafton për 11. Paramendojeni çfarë busti jashtëzakonisht të madh i jep njeriu. Thotë të mjafton që pjesët tjera të falësh 5 vaktin, të mjafton që pjesët tjera të mbash xhuman dhe ajo do ta mbaj të gjallë aspektin shpirtëror brenda teje, edhe nëse do të jetoje në kulmin e materializmit. Pastaj vazhdon. Ramazani ka edhe praktika tjera. Ka edhe praktika ku ne i japim theksim dhe përfiton prej saj edhe aspekti material i yni. Po nuk ka thënë pejgamberi alayhis salam sumu tasihhu, agjeroni që t'jeni të shëndetshëm. A nuk është një nga benefitet me të cilat sot promovohet mbase edhe me qëllim jo të keq, por në formë të gabuar Ramazani në mesin e atyre që nuk besojnë, si muaj i shëndetit, si muaj ku përfitojnë të gjithë edhe në aspektin material, që është një nga efektet shumë të mëdha të Ramazanit, por gjithsesi nuk është qëllimi i Ramazanit. Megjithatë është present, po edhe vetë lëvizjet që bëhen gjatë teravive, a nuk janë po ashtu një aspekt jashtëzakonisht i fuqishëm i mbrojtjes materiale të aspektit ton material, patyshim që po. Por Ramazani nuk e ka vetëm këtë. Ramazani e ka edhe aspektin e trajtimit të komponentës ton të ndjesive dhe emocioneve. A nuk ka thënë Muhamedi alayhis salam se kush agjeron dhe nuk kujdeset që me fjalët e tija mos ta lëndoj tjetrin, atëherë çfarë ka ndodhur me të? Le ta di se Allahu fuqiplot nuk ka nevojë që ai ta lë hajën dhe pijen, jo. Nuk ka nevojë ai njeri që të largohet të abstenoj
nga ngopja e instinkteve të tia bazë, nëse kjo nuk e te i kalon atë stad, nëse nuk te i kalon agjerimi i tij edhe në empati, në bashkëndjenjen e tjetrit, nëse nuk kujdesesh që mos ta lëndosh emocionalisht tjetrin, po edhe vetë një nga komponentat tjera, nga aspektet tjera të përfitimit të Ramazanit, a nuk është që ne ta ndjejmë atë që e ndjen ai që nuk ka, pa dyshim që po a nuk është ky një trajtim, a nuk është një kujdes ndaj aspektit emocional, një vlloj terapie që na bën neve Ramazani edhe në aspektin e ndjenjave dhe emocioneve, pa dyshim që po. Po aspekti i katërt, aspekti intelektual. Tani do themi çfarë i bën Ramazani aspektit intelektual tonin, e çfarë nuk i bën. Po Ramazani është një muaj në cilin është shpallur Kur'ani adhimushan, apo jo? E nëse marim dhe i analizojmë mugjizet e të gjithë pejgamberëve tjerë që kanë qenë para Muhammedit a.s., çdo pejgamber ka pasur argumentin mugjizën e tij, por asnjë pejgamber para Muhammedit a.s. nuk ka pasur mugjizën një libër, kanë pasur shpallje, por shpalljet nuk kanë qenë mugjizë e tyre. Ka qenë diçka tjetër nëpërmjet të cilës është bërë sfidimi i popullatave të tyre. Por jo, Muhammedit a.s. Zoti ia zgjodhi që mrekullia e tij kryesore të jetë Kur'ani adhimushan. Edhe ky Kur'ani që është një libër, Allahu fuqiplot zgjodhi që në një relief të lartë, në një mal shkëmbor ku nuk ka asgjë të gjallë përveç gurit, një njeriu që ishte përkushtuar dhe e kërkonte prezencën hyjnore të njoftohet me hyjnin në jetën e tij, një njeriu që nuk dinte të shkruaj dhe të lexoj, i shpalli në majet të një malit, i shpalli një libër dhe i tha lexo, i tha Iqra. Dhe ky libër me këto veçori jashtëzakonisht të mëdha, me këtë theksim kaq të fuqishëm mbi dijen dhe shkencën, u shpall në Ramazan. E Muhamedi a.s. në Ramazan çfarë bënte me Xhibrilin? Yatadarasun al-Quran, thot hadithi. Nuk thot se e lexonte Kur'anin Muhamedi a.s. me Xhibrilin. Bënin mudarase. Pra shkëmbenin, nxirrnin mësime nga ai. Si ai, si Xhibrili, si Muhamedi a.s. Pra Ramazani dilka të jetë një muaj intelektualizmit, një muaj i mendjes, një muaj në cilin do duhet që të shkëlqej mendja jote, që të jetë briljante në aspektin se si i trajton problematikat dhe nga frymëzimet që i vijnë. Dhe ashtu është për secilin që është i përkushtuar dhe do ta nxjerr këtë. E me që e pam ne se Ramazani trajto ka aspektin ton material, trajto ka aspektin ton shpirtëror, trajto ka emocionet, trajto ka mendjen ton, atëherë në çfarë konkluze do të arrijmë ne? Atëherë ne, i dashur xhamat, do të vim të ridefinimi i devotshmërisë. Do të vim të një formë e re se si do duhej ne muslimanët sot në këtë shekull të ri dhe çdo herë të trajtojmë konceptin e devotshmërisë. Ta nxjerrim këtë koncept nga trajtimi i ngushtë që i bën një diçkaje që do duhej të shërojë probleme shumë më të gjera me të cilat ballafaqohet njeriu në kontekstin në cilin jeton. Devotshmëria do del nga ky trajtim që ne i bëm, se do të definohet si një trajtim gjithëpërfshirës i të gjitha komponenteve të njeriu, dhe se njeriu do të bëhet takwa, muttaqi, kur do të arrijë ta shërojë dhe ta trajtojë secilin aspekt të qenies së tij, sepse këtë e mëson Ramazani, i cili po u zbatua Allahu fuqiplot tot se të bën të devotshëm. Pra i devotshëm do të bëhesh nëse nuk e neglizhon aspektin tënd material, nëse i jep shpirtërores, nëse u jep trajtim emocioneve, ndjenjave tua dhe nëse ti kujdesesh për aspektin tënd intelektual. Vetëm nëse këto të katërtat i bën paralel dhe e mban baraspeshën në mes të këtyre, atëherë mund të thuash lirisht se je i devotshëm. Atëherë mund të themi se Ramazani ka arritur atë që qëllimin e lehtësimit të tij. Të dashur të pranishëm, muslimanët e shekullit të ri duhet do e mos të largohen nga trajtimi emocional i koncepteve të tyre fetare. Ne duhet të largohemi nga konceptualizimi i koncepteve, i mefahimeve, i kuptimeve të fesë tonë me emocione. Emocionet kanë pjesë në islam, po kanë pjesë të kufizuar. Mbi gjitha islami është fe e mendjes, fe e racios. Prandaj në Kur'anin e lexojmë një libër që i ka ndriçuar, ka sunduar mbi gjithë librat e botës, mbi gjitha ideologjitë e botës me çfarë? Me logjikën e tij të pakontestueshme, me urtësitë e tij të pakontestueshme. Muslimanët duhet ta dinë se Islami nuk është fe e euforisë, jo. Islami është fe e një konsistence të ndërtuar mbi argument dhe këtë duhet t'ja mbjellim gjithë secilit nga ne. Dhe Ramazani këtë e ka mësim kryesor që do të na jap neve, vlerësimi i dijes dhe shkencës. Këtë e bën jo vetëm Bedri, këtë e bën çdo ditë e Ramazanit, këtë e bën çdo ditë e jetës së njeriu, këtë e bën çdo ajet, çdo fjalë, çdo kuptim që ti mund ta nxjerrësh nga kuptimet e mëdha të Allahut fuqiplot që i ka dhënë Kur'an dhe shpalljen e tij në Sunet.
Prandaj është koha që ne t'i largojmë anash euforit, të mundohemi të krijojmë sisteme të cilat do na bëjnë konsistent në veprimtarin tonë. Se Muhammedi a.s. ka thënë kështu: "Fa wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu." Dhe ta dini se Allahu fuqiplot nuk e ndërpret shpërblimin derisa ju lodheni nga puna cilën jeni duke e bërë. Ai që është euforik punon një ditë, Allahu fuqiplot ja jep shpërblimin e një dite. Ai që është mudavim konsistent, punon gjithë jetën qoftë edhe pak, do ta marrë shpërblimin gjithë jetën. Ky është qëllimi. Kjo e bën Islamin sistem funksional në jetë. Kjo e nxjerr Islamin nga pluhuri i vitrinave në praktikën e përditshme të jetës sonë. Allahu na bëf që ta kuptojmë fjalën e tij dhe ta zbatojmë në formën më të mirë të mundshme, sepse problemi i kohës së re është që ne si shoqëri sot pak lexojmë, po edhe atë që e lexojmë pak e kuptojmë. Po edhe atë që e kuptojmë pak e zbatojmë. Allahu fuqiplot na bëf nga ata që thon Kur'an: "Mimmen yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana." E dëgjojnë fjalën me përkushtim dhe ndjekin e zbatojnë atë në formën më të mirë të mundshme, sepse ky është qëllimi. Zoti na bëf të dalim nga ky Ramazan më të përndritur shpirtërisht të gjitha aspektet tjera, të jemi të denjë të bartim të krimin që na ka dhënë Allahu fuqiplot me të qenit njeri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Lillahi ta'ala al-Fatiha.